ushtria serbe formacione të tilla edhe në të kaluarën si cili është mësimi që duhet ta marrim nga Banjska? Tani kështu. Serbia apo Beogradi i kanë format e ndryshme në dispozicion, të cilat munden me i përdor, por nëse gjëra shkojnë keq, ata me mujt me u tërhek nga ajo situatë, ta duku paraqitur të pa kompromituar. Gjëra se nuk qëndrojnë ata mbrapa, ndonjë veprimit, ndonjë grupacioni, për të cënë ato tentojnë të i paraqesin si rezultat i paknaqësive të qytetarëve të Kosovës, të komunitetit serb. Këto forma, tek opinioni, munden me arritë ndonjë krijim të atmosferës, të momenteve tjera tjera. Por shërbimet e specializuara munden mi lexu edhe këto situata se cili është qëllimi e tjera. Është përpjekje e vazhdueshme me majtë një tension edhe një bindje se çështjet nacionale brenda Kosovës nuk janë të zgjidhura edhe në kuadër apo në brendit të Kosovës komuniteti serb në kërkesat e tyre janë të detyruar me ndërmarë veprime të karakterit paramilitar për të realizuar të drejtat e tyre. Përkundër asaj që me kushtetut, me ligje, komuniteti serb trajtohet i barabart me komunitetin shqiptar, me kombi shqiptar në Kosovë, por edhe me komunitetet tjera pakic. Por ja që atyre nuk ju konvenan për të realizuar kauzat e tyre, mundohen me mënyra të ndryshme atyre që ndrojnë mbrapa edhe atyre që ndërmarin veprime paramilitare, terroriste apo forma tjera të njohura. Nëse mund t'i nxjerrim pamjet të regjia të Banjskës dhe dua drejt për drejt analizën e Anton Çunit, përse që e keni parë shumë herë këto pamje, zoti Çuni, ku gaboj Radoj Qiqi si u dhe si këti grupit, themi, gabuan këta, apo përgjigja institucioneve tona ishte më shpejt që në fakt e paralizoj, e pa mundësoj realizimin e qëllimit. Prej analizës ushtarake tash, kërëshini, cili është konstatimi i parë që mund të bëni për? Vetë ideja që e kanë kryu, dhe të të në kokë, që me nërmarë një veprim të tilë, është gabim. Por ja, nëse tani kalujem në hapat, të të kanë nërmarë, është një fazë përzgjedhjes e njerëzve, përgaditjes e tyre, personelit, pajisës e tyre me teknikë kushtarake, armatim, jetë e transportit, komunikimit, eksploziv, armë të randa, pajisët e telekomunikimit e tjera tjera. Pastaj stërvitja tyre për kushte ditore, kushtet e natës, do të thotë shërbime taktike, formacione të vogla, të rritë në nivel një kompanije, edhe inkursioni apo marshimi tyre në teritorin e Republikës e Kosovës është një pjesë që mund të vlerësohet në njërë profesionale. Do të thotë nuk ka pas informata që po përgaditet, nuk kemi pas informata në cilin teritor po përgaditet, për qëfar natyret e misionit po pregaditën e tjera atjera. Tani është taj momenti kërë ndodhë një gabim, kërë vjen të balafacimi i një grupit paramilitarë serb me forca tona të policis, edhe aty demaskohet apo dekonspirohet një mision paramilitarë serb. Edhe përshka këtë mungesës e përvojës ushtarak e tjera, për kundra asaj që Radoj Qiqi është identifikuar si një personalitet radikal, ekstrem, i profilit kriminal, është shumë normale që ati i mungojnë edukimi dhe arsimimi për të marrë vendime në situatat të jashtëzakonshme, nën presion
edhe situata të reja për të cilat ai ndoshta as nuk ka pas supozime se çka duhet me vepru në rrethana të tilla. Do thotë kur një njësi zbulohet në masinë e saj, teknika e saj, lokacioni e saj, ai thjesht nuk ka ditë me ndërmarr veprime si do duhet njësia tani me vepru. Kështu që me të marë informatat që njësit tona, apo policia Kosovës me njësit e saj të specializuara, po avancojnë teren dhe së shpeti do të ketë kontakt fizik të rritë shkëmbimi i zjarit, ata e bëjnë gabimin e radhës, do thotë vendosën brenda një ambienti, një tempulli, fetar, kish, ortodokse, edhe kështu e kufizojnë mundësin e tyre të manovrimit. Do thotë ata vendosin brenda një hapsire shumë të ngushtë, të tëla mundet shumë shpet me u izolu. Në fakt, si laik i fushës, nga kjo pamja që shia me dronë, dukeshin më shumë njerëz që ishin përgatitur për piknik, sësa për aksion ushtarak, edhe qëndrimi, edhe tërheqja pastaj në grumbull, gjithçka dukej e çuditshme në fakt në. Po. Kam provoj, kemi studime, kemi analiza, se, do thënë, ashtu është psikologjia, natyra e njeriut, nëse ka një uniform të bukur, e ka një armatim pak më të avancuar e tjera, edhe nëse asaj i paraprin një, themi, një motivim populist e tjera, fillojnë me ndje vetën që i kanë shkallësit luftarak e tjera. Por thuaj se të shumica e tyre, backgroundi i tyre, është kriminal. Njerëz që përdorin alkohol, njerëz që përdorin narkotik, duhan, cigare e tjera, që fare nuk jenë marrë me sporte, mendojnë se nëse kanë ngritë pak pesha e tjera, kanë formu trupin se ajo mjafton, por në fakt është largë atyre njësive, nëse flasim të profilit largë, si që Navy Seals, SAS, e tjera, të cilët me muaj e me vite punojnë në përsosmerin e tyre për të arritur të gjitha ato normat që do duhemi pas si individ apo si ekip një njësi elite. Po thotë jo që ju ka mungu vetëm pregaditja personale, por mungon edhe pregaditja ekipore. Po thotë këto nuk kanë njohuri si zhvillohet një tokë për culëm, për prit, për marshim, për mbrojtje, për avancim, për shpërthim nga rrethi, etj. Përkundër asaj që paraqitja tyre vizuale po lën përshtypje si në ato filmat e Hollywoodit, por në fakt këto nuk kanë qenë të përgatitur profesionalisht për misionin me cilin kanë qenë të ngarkuar. Okay, marr edhe faktin që jeni deputet në komisionin